Radio Nje ju prezenton ciklin e temave Mosu Trishto. Lumëturia e sahabëve me pejgamberin Muhamedi erdi tek kënjerëzit me thirje në Allahut fuqiplot. Thirje e ti nuk ishte e as nuk përmbante fjalë të njerëzve të kësaj bote, por thirje e kryu e si të gjithësis që gjallëron zemrat e njerëzis. Pejgamberi nuk priste të jepej ndo një pasurie kësaj bote, e as që kishtë e kopshtet fryqme të ushqejet për tyre, e as një banoj në palatet larta e të bukura, por me gjithë këtë, të gjithë e prisnin të lindnin besën me të, në atë e gërsi jetësore nga të gjitha aspektet, në vuajtjet e vështirësit më të rënda, kur ishin të dobet në tokë dhe friksoeshin nga vërsulljet e njerëzve përreth, rreth, pasuesit e ti e deshen e i dhanë tër dashurinë jetë e tyre që e shtrydhur dhe shtypur prej mizorve i një dhe prej zëmërgurve, ta aformit luftuan dhe i dëbuan nga vatra, i dënuan me loj-loj dënimesh, por ke o përsërisu apaksoj dashurin që mbanin në kraharor për profetin, por u azmadoj e u aritjate. Tisa prej tyre i shtypnin birërën e zjarë të shkretirës me ditë të, të tëra, të tjerët i burgostin duke i rahur dhe masakruar lakuricë, e disa i detyruan të braktisin islamin dhe të kthejnë në pabesim, por prap se prap ata e deshen dhe i dhanë tërë dashurin. Sahabët i të buan nga vendlindjet, u torturuan familjet, u aprishen banesat, u afshin bustjeshen nga fytyrat rinore, por në zemrat e tyre dashuria për Muhammedin që ndronë të parsore. U sprovuan besimtarët dhe u tronditën me dridhje shumë të forta, zemrat ju në gjitën fyt, por me gjitha të e deshen Muhamedin me një dashurit të sinqert. Jo besimtarët u reshtuan për të gjuetur në trupat e njom të shokëve të ti. Shpatat e mprekta u qëndronin bi koka, por besimi i vullosur u jep të qëndres, u ahisht trishtimin syve pa të patrembur dhe shpatat e gatshme mbi qafa i shihnin si hijet e degve të pemës rënduar me fryte të freskëta. Ishin të gatshëm për luftë. I vinin vdekjes si të ishin në shtitje apo si të ishin në natën e festës. Nga që ata e deshën plot dashuri. Ndonjë prej tyre dërgohej për mision të thirrjes islame dhe edhe duke e ditur se pas ti nuk thej më në këtë bot, merë rrugën plot kënajqësi. Dikush dërgoj për diçka tjetër dhe e dinte se ky ishte fundi i ti, por prap shkonte me dëshirë. Ata e bënin këtë nga që e deshën të dërguarin, sinqerisht. Pse e valë? Pse e deshën pejgamberin dhe u gzuan aq shumë me thirjen e ti? u me programin e tij, përgëzuan ardhjën e tij, haruan çdo dhimbje, vuajtje vështirësi për ta pasuar. Ata të Muhamedi shihnin çdo gjë që përmbante dobin dhe lumturinë. Vrenin shenjat e bamirësisë dhe drejtësisë. Ishte i dërguar i Allahut, ai që mbeti shëmbullor për mbar njerëzimin deri dit në ditën e gjykimit. U afreskoj zemrat me përkëdheljet e ti të ngrohta shokve që u kufon të vala në gjokse. Me fjalët e ti, u ambushis zbrastirën shpirtrorë, se ishin fjalë që përmbanin shpalje. Derdhin bi zemrat e tyre pajtimin, ndaj si përfilën dhimbjet për balë rrugës së thiris ti. Muhamedi u ambushis sahabëve shpirtrat me bindje që i bëri të haronin plagët turbulirat dhe ter. Shkëllqyën dërgjegjet e tyre mbi udhëzimin e ti, dhe undryquan pamjet e tyre me dritën e ti. A i u aflaku nga krat i një u ahoqi nga shpinat më e mosbesimit, largohi nga qafat e tyre prangat e hekurta të devijimit dhe shirkut. A i shoi nga shpirtrat e tyre zjarin e inatit dhe tarmiqësisë, u derdhi mbi ndjenjat e tyre uin bindës, kështu u qetësuan shpirtrat dhe u stabilizuan trupat e tyre. Sahabët kuptimin e jetës e gjetën me të dërguarit. Afërsia e tij i bënte të lumtur. Sigurinë e gjetën duke pasuar rrugën e tij. Shpëtimin e gjetën në zbatimin e urdhrave të tij dhe pasurinë në imitimin e tij. E ne së të tërguam ty, Muhammed, veç se si më shirë për gjitha krijesët. Në të vërtet dhe ti u dhzonë për në rrugën e drejt, inzjera ta për e rësirave në dritë. A i është që Arabëve të pashkolluar u dërgoj pejgamberin nga mesi i tyre që t'y letzoj a jetet e ti, t'i pastroj ata, t'u amsoj librin dhe shiriatin ndonë më parë ishin në humbje të dukshme. Dhe heqin nga ata barë në tyre të rëndë dhe prangat që ishin bita. Për gjigjuni thirje së Allahut dhe të, të tërguarit, kura i ufton për atë që ju jep jetë. Madje ishit në buzë të greminës e gjehenemit, e i u shpëtoj për i ti. Me të vërtet, shokët e ti qenë të lumtur e në gëzim të pafund me prisin dhe u dhehesin e tyre, Muhamedin, dhe kishin të drejt i jenë të lumtur të knaqur. O Zotë jynë, bekimet dhe përshëndetjet qofshin bichliruesin e mandjeve nga prangat e devijimit, zgjuesin e shpirtrave nga mirimet e humbjeve, dhe i kënachur qofsh nga shokët e ti fisnik, shpërblej për atë që sakrifikuan, dhe për atë që ofruan. Dë boje mërzin nga jeta jote. Me të vërtet atë që e bën jetën si pas një programit pa ndryshuar, mundet që shumë shpet të kaploj pëlhura e monotonis, nga që shpirti vetë veti mërzitet dhe njëriut nga vetë në e ti. Gjdo gje i bët banale nëse një jetë vazhdon të lundroj pa kur farë ndryshimi. Prandaj Allahu ndryshoi kohrat dhe vendet. Ngranjen dhe pijen dhe rreth krijesave bëri natën e ditën, të lehtën e të vështirën, të zezën e të bardhën, të nxehtën e të ftohtën, hijen dhe vapën, të ëmblën dhe të njelmtën. Allahu këtë lërmi dhe ndryshim e përmend në librin e Tij. Nga barqjet e tyre, bletëve, del lëng në gjyre të cilit është e ndryshme. Kopshte të hardhis, të mbjellat lërmishme dhe hurma të degzuara në shumë trupa dhe të pa degzura, të njashme nga forma e jo të njashme nga shia. Ne këto ditë i ndërojmë në mes njerëzve. Edhe në përkodra ka via të bardha e të kuqe, njyra shtë ndryshme edhe he brend të cilët Allahu i begatoj me ushqimin më të mirë, u mërzitën për e të njëtit nga që vazhdimisht e hanin atë. Nes mund të durojmë, hamë vetëm një ushqim të njëtit. Me mund i ledzon të her ullur, her në këmbë dhe her duke ecur. Kur e pyetën për ndryshimin e pozitës gjatë ledzimit të, të ti, a i tha, shpirti mërzitët, Ata që Allahun e përmendin me përkujtim, kur janë në këmbë, kur janë ullur, kur janë shtrirë. A i që disi ta krye i adhurimin dhe i njerë regullat e ti, vren larmin e obligimeve në islam, duke filluar nga ato që kanë të bëjnë me brendin, zemrën e njeriut, me fjalët, me punën dhe pasurin e ti. Këtu hynë, namazi, zekati, agjerimi, haji dhe gjihadi. Gjithashtu dhe namazi në përbërje e vetë ndryshon dhe sështi njëjtë, qëndrimi në këmbë, ruku, seqde dhe ullje. Pra i që dëshiron në rehati, aktivitetet dhe dhenje të pandër prerë, letë ndryshoj mënyrën e punës të ti, të studimit të ti dhe jetës të ti të përdiqme. Për shembul, në ledzim në roj lëndët, njëherë ledzo kuranin famlartë, pastaj tefsirin, hadithin, fikun, historin, kulturën e përgjithshme, dhe kështu e ndan kohën me sadhurimit dhe punëve të tjera të lejuar, si vizita, pritja e misafirëve, edukata fizike, pikniket e të tjerë. Kështu do të gjesh shpirtin të gacion për levizjet të shkryqyëshme, Në që a i i do lërmit e i mirë për të rejat Lërë e shqetsimin Mosu pikë losë sepse Allahu thot A nuk të hapëm gjokësin tëndë Këja jetë është për qdo njerin që më mbartë të vërtetën Këshetë dritën dhe ecën në rrugën e drejtë A ti që Allahu ja ka zgjëruar kraharorin për besimin islamë a i është në një dritë të sigurt të prej Zotit vetë. Të mjerë janë ata që nga zemër forësia e tyre nuk përmendin Allah. Pra, e vërteta të hapë gjoksin, kurse e humbura të angurtë sonatë. A ti që Allah u dëshiron të uvzoj, i asgjeron zemrën për islami. Mosu piklo, Allahu është me ne. Këto fjali thot gjdo njeri që është i bindur në mbrojtjën e Allahut, në kujdesin, butësin dhe ndihmën e ti. E atyre, shokve të pejgamberit, diku shu fa, populli i dhujtar, është u buar të sulmoj, nda i kia një fri, a jo vetëm u ashtoj edhe më te për besimin e tharë. Na mjafton Allahu, a i është mbrojtësi më i mirë. O pejgamber, Allahut të mjafton ty dhe besimtarve që janë me ty, por se cili që kapet me këtë sinceritet seriosisht, arin të këfitin. Ti imbështet ju atit për jetëshmit që nuk ftes kur. Përveç Allahut, të vdekur janë të gjithë, të asgjësuar, jo të gjallë, jo të përhershëm, pra të jesh i durueshëm. Durimi yt është vetëm me ndihmën e Allahut. Ti mos u pikëllo për ata, as mos u brengos për veprat që bëjnë. S'ka dyshim se Allahu është me të devotshmit dhe bamirësit. Pra ky është një kujdes i veçantë i Allahut ndaj të devotshmëve me mbrojtje, ndihmë, forcë siguri, aq sa tregojnë sakrificë e devotshmëri. E mosu dobsoni fizikisht dhe mosu u dëshpëroni shpirtërisht, nga se ju jeni më të lartit, nëse jeni besimtar të sinqert. Ata kurse sis mund t'ju sjellin ndonjë dëm përveç ndonjë shqetësim. Po edhe në ju luftofshin, ata do të zmbrapsen për ju. Pastaj, ata s'janë si të ndihmuar. Ne pa tjetër do t'i ndihmojmë të dërguarit tanë në jetën e kësaj bote, si dhe ata që besua, edhe në ditën e prezentimin të dëshmive. Ky është premtimi që së thyët kur, dhe besë dhenë që nuk vënohet. Që është jenë time, i a besoj Allahut. Vërtet, Allahu unë bikqyrë robrit, dhe Allahu e shpëtoj atë besimtarin prej të këqijeve që i kur disnin. Mosot dëshpëro, përfytyro si kur do t'jesh vetëm në këtë ditë të sotme. Përse pra pikëlohesh në këtë ditë, zemërohesh dhe turbulohesh. Nëse me lejën e Allahut zgjohesh në mëngjes, kushtë të siguron se do e arrish mbramjen. E nëse të gjeti mbramjen, a të gjenë edhe mëngjes? I jeto vetëm për këtë ditë dhe gjatë orëve të saj mos pyet për të djeshmen, e as mos me për të, mos u shqetëso as për të artmen që të frikohesh Të merësh me të kaluarën dhe t'i përsërisësh fatkejësit njëra pas tjetërës, pasi që i hoqe dhe i kalove helmet e tyre, është marëzi. Një fjalë populore kinezë thotë, Ullën mund të kalosh kur të arrisht e ka jo, që do të, të thotë, mos i shpejton gjarjet dhe halët e tyre deri sa ato të vinë dhe të jetosh. Si jeton a i që më në kokë dëshpërimin për të kaluar, të tashmen dhe të artën? Si mund që të sojt a i që gjithmon përkujton dhimbjet që i la e djeshmja? I ri për të rinë ato në tru, provon të njëtë dhimbje që t'i kur pati, e nga dhimbja të zvjen kur farë do bje. Ndalu dhe që të mos u piklo, nga se caktimi Allahut do të realizohet, nuk ka ikje prej ti. Njyra e lapsit u tha, që kur përshkroj jetën tëndë, prej kur linde, e derin vdekje dhe fletushkat të tua janë të palosurë. Shqecimis të sirë do bie asë që mund të ndryshoj të saktimi në fuqi plotit. Mosu piklo se me këtë piklim dëshiron të ndalosh kohën, të burgosësh djelin, t'i rikthesha krepat e orës pas, të ecësh prapa dhe të kthesh rjedhën e lumit pre nga unis. Mosu piklo se piklimi është si furtuna e fort që ska drejtim, që prish ajrin dhe pluros gjelbrimin frun valët e detit, zymë të sonë pamje në qelit, thyën të rëndafilat e reja dhe filizat e holët të tyre në kopshtet e pasura me to. Mosu piklo, se i pikluar i njën lumit që ka dal nga shtrati dhe është ndar nga deti e futet përsëri në to. A i njën balonit të shpuar që përpiqe shtafrysh dhe shkrimtarit që shkruan me gishtë ambival të detit. Mos u pikllo se jetë e vërtet arriet vetëm me lumëturin dhe rehatin shpirtëror. Mos i ushqet ditë të tua me helmë. Mos i lëshon netët të përplasën shqetsimeve. Mos i shpërndaj orët të tua të dëshpërimi i egrë. Mos hargjo dheri në humbje në jetës tënde, se me të vërtet, Allahu nuk i do ata që hargjojnë së te përmi.